Duhet të shesin, ku di unë, mbase trup, që të mund të bëjë një shfaqje. Domethënë, nuk, unë jam krenar që për vite të tëra, me radhë, rreth 13 vjet qeratë e sallave që kam pasur, që kam poseduar si shërbëtor në Teatrin Kombëtar, në Teatrin Metropolis, Teatrin Eksperimental i kam dhuruar. Nuk jepet salla publike me, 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 me një qera marramendëse. Ça është kisha katolike apo kisha ortodokse? Salla e kishës ortodokse. Ça është opera kombëtare, teatri kombëtar, që është qera. Domethënë, duhet sikur ta shesësh sallën plot, nuk fiton asnjë gjë. Pra nuk ke mundësi që të paguash aktorë. Dhe pastaj duhet të kthehesh nga ministria dhe ministria dhe teatri të përdor. Fabrikojnë njerëz të përdorur. Akademia e Arteve, në vend që të mësojë studentët që të jenë të lirë, të jenë të rebelojnë, ti, i fut në kornizë, i thotë do bësh këtë, do flasësh mirë për mua, do bësh këtë gjë, këtë gjë, këtë gjë, që unë të ul qeranë e sallës. Këtu mbaron misioni, këtu mbaron dashuria. Edhe një gjë tjetër që e kam me.